nëse morrim shembull jetën e Umerit, i cili edhe rrugën e kafshëve ose deveve ose domethënë mjeteve që i përdornin për transport, ja u drejtonte që ato mos shkonin shtrend. Në një rast Umeri thuashte se kishte kalu pra në një rrugicë dhe kishte dëgju ca ulërima të një gruaje që kishte dashur të lente fëmijë dhe shkon me vrapime dhe e thret Kulthumin, domethënë bashkëshorten e vet, edhe i thot se don të lind një grua në lagjen tonë dhe shko ti ndihmosh asaj gruaje, dhe të njëjtën kohë ajo merr ato domethënë teshat, ato peshkirat, si me thonë ashtu, t'i ndihmoj, kurse Omeri kishte marrë ujin edhe i ndihmonte, pra ishte si një lloj ndihmësmjeku bashkëshortes së vet, dhe të njëjtën kohë Omeri ishte Emirul Mu'minin në atë kohë, pra ishte kryeministri i kohës. Tashti imagjinoni sot kryeministrat e disa vendeve me arrit me shkue e me ndihmu një gruaje që është të shku me lind bashkë me gruan e vet, që do këtë absurditet i llojit vet, por është realitet që këta burra mëdhej e kanë bë, kanë shku i kanë ndihmu pra edhe një femre që ka qenë të lind me gjithë gruan e vet, pra kanë shku edhe kanë qenë gjithmonë afër qytetarit. Dhe ata kanë ndërtu të ardhmen që qytetari edhe në të ardhmen me i kujtua ata dhe me ngrit ata si personalitete, sepse lideri i mirë qëndron pranë qytetarëve. Lideri që është vërtet lider, jo bos, po lider, qëndron pranë qytetarëve. Siç thoshte Abraham Lincolni, thojke qeverisja i takon qytetarëve, është e qytetarëve dhe u përket qytetarëve, pra në hizmet dhe në shërbim të qytetarëve. Pra ata një quajnë ndryshe futuristët. Futuristët ata që e kanë po të ardhmen në perspektivë, e kanë motivu popullin e tyre, që ata Zoti u ka dhënë bereqet për tokë e për qiell, ashtu siç i dha dhe Omerit. Por ata futurist, siç ishte edhe Resulullah sallallahu alaihi wasallam një futurist, pra që e shifte të ardhmen në perspektivë, të ardhmen e në të ardhmen, edhe ata ndërtu një ardhme të sigurt. E ardhmja e sigurt është takimi me Allahun, por një takim që do të takojnë Allahun në xhenetet e begatshme besimtarë.